A i kishte koqërin të i fshehur. Zërat thoshin se një band kriminale në veri të vendit e kishte strehuar prej muajsh në gjirin e saj në një bazë sekrete. Aty nga ku dilte rrallë, apo i shoqëruar nga njerëz të besueshëm. Kështu kishte qenë jeta për të, që nga atentati i dytë në rrallë që ishte bërë, në fillim të vitit 2022 ku dhe mbeti i plagosur, nga ku kuptoj, se ata që po kërkonin të hiqnin qafe, nuk ishin mjaftuar vetëm me sulmin e partë ndodhur ndaj tij 6 vite më herët, ku i vendosën një sasi eksplozivi në kofanon e makinës. Por, po kërkonin me çdo kusht eliminimin e tij. Ashtu sikur se tentuan pa sukses, edhe në pritën e tretë, në muajin korrik të vitit 2023, ku edhe pse nuk e vran, arritën të godasin familjen e tij të ngushtë, duke lënë të vrarë në derën e banesës, ku natin dhe lënduar dy fëmijët e vegjël në makinë. Por duket se privimi në një bazë të fshehur po i rrinte ngushtë së fundmi Gentian Betjas. Dhe për këtë arsye, ai vendosi të kthehet pranë familjes në fshatin Larushk. Aty, ku këtë herë qitësit nuk gabuan më, dhe e lanë të vrarë, pas ditën e 15 marsit në ambientet e brëndshme të banesës së tij. Vetëm pak minuta pasi ishte kthyer aty pas shumë kohësh mungesë. Por pse Gentian Betja? Dikur një ish punoi në Zburgu. Ishte një objektiv kaq i lakmuar për armiqtë e tij. Çfarë dinte ai për ngjarjet e shumta kriminale që kishin ndodhur në zonën e tij? Por dhe përreth. E cila ishte përfshirja në disa prej tyre, që çoi edhe në mbylljen e herë mirë të gojës së tij. Është e vështirë, në mos për të thënë pamundur, që Gentian Betja të mos kishte dijeni për shumë nga ngjarjet e rënda që kanë ndodhur në Shqipëri, sidomos pas vitit 2013. Por, po kaq e vështirë është të flasësh me siguri deri ku shkonte përfshirja e tij në këtë ngjarje. Edhe pse fundi i ortakërisë së saj që deri dje njëjësi banda e Niklës dhe mërit që pasuan me diskrerve të grupit, mund të kenë quar edhe në atentatet e mëhershme ndaj tij. Por, edhe të fundit, u mbeti i vrarë në oborrin e vilës së tij Trekaçe, në fshatin Larushk të Fushkrujës. Më datë 15 mars 2024 në fshatin Larushk, Kruj është vrarë me armëzjarri nga persona ende të paidentifikuar, shtetasi Gentian Betja. Në vazhdim të veprimeve hetimore në fshatin Hasan, është gjetur një automjet tip Land Rover i djegur, brenda të cilit janë gjetur po të djegura 4 armëzjarri. Por për të mbetur fillimisht atentati i fundit që i mori jetën Gentian Betjes, është me interes për të parë edhe një herë mënyra se si qitësit vepruan. Dhe nëse kjo prit meriton apo jo të quhet e sofistikuar. Dhe nëse baba i dy fëmijëve u nxor këtë herë në prit. Dhe kush e tradhtoi? Ata të cilët po e mbanin të strehuar në një strofku, dhe që nuk u duaj më. Apo tradhtia erdhi nga brenda fshatit. Aty ku ai kishte përplasjet me ata që dikur ishin miqt, dhe me kalimin e kohës u kthyen armiqtë e tij. Sipas të dhënave të siguruara nga emisioni në Shënjestër, pas atentatit të tretë që ati u bë më datë 4 korrik 2023, ku mbeti i vrarë në derën e vilës së tij në fshatin Larushk, ku nati Ramazan Sino, do u plagos djali i tij 13 vjeçar, Gentian Betja, që mendohet se kishte zbritur nga makina vetëm pak minuta para se të qelloi, kishte vendosur të mos kthehej për disa kohë në banes. Por kohët e fundit, ai kishte lënë arratin dhe ishte kthyer të jetonte në fshatin e tij. Por këtë herë, jo në banesën e tij, por në atë të prindërve, ku po strehoi së bashku me dy djemtë dhe bashkëshorten. A i thuet po kështu se kishte një javë që ishte zhvendosur në banesën e prinderve vetëm pak metra lartë të tijës. Si pas dëshmisë dhe nga baba i ti, Gentiani kishte bërë këtë zgjedhje me qëllim që të ruhej nga një sulm i radhës. Ditën e ngjarjes, Gentiani ndodhej në banesën tonë, ku është marrë me punë të ndryshme. A i kishte një javë që ishte kthyer në fshat dhe jetonte bashkë me fëmijët dhe bashkëshorte në banesën tonë. Rreth pas ditës, a i doli nga banesa dhe u drejtua drejtë vetës, që është pranë nesh. Por vetëm pak minuta pas i doli, ne dëgjuam krisma të shumë të armësh dhe dolëm e vrap të shikonim se çfarë kishte ndodhur. Më tej babai Gentian Betjas tregoi se me të shkuar në banesën e djalit të tij, ai e gjeti atë në gramat e fundit ose gati të pajetë. Edhe çu për poshtë i japin ndihmën e parë. Kjo ndihmë rezultoi e kotë. Sa po mbërritëm në banesën e Gentianit, pam që trupi i tij ishte në serën që ndodhet në krah të shtëpisë. E nxorëm deri në oborr, u përpoqëm t'i japim dim, por ishte e kot, pasi djali kishte ndruar jetë. Në pyetje lidhur mbi ngjarjen, u mor edhe bashkëshorti Gentian Betjas. Por në kushtet e tronditjes së fortë psikike, ajo nuk mundi t'i jap asnjë detaj me rëndësi për grupin e tuaj.
që ka vendosur ta marrë edhe një herë në pyetje, sapo gjendja e saj psikologjike të jetë më e qëndrueshme. Por një nga misteret e ditës së krimit që mbetet ende për të zbuluar është mungesa e rrymës elektrike në zonë. Por gjatë gjithë ditës kur ndodhi krimi në fshatin Larushk, një detaj që ndoshta nuk do të bënte përshtypje në një situatë normale në një vend si Shqipëria, ku ka shpesh takime të rrymës elektrike. Por jo dhe kaq i parëndësishëm në krime të tilla, ku bandat jo vetëm veprojnë me vendosmëri, por dhe përdorin teknika të ndryshme për të gjurmuar objektivat e tyre apo për të fshehur gjurmët. Siç mund të jetë edhe rasti konkret, ku për shkak të mungesës së energjisë, kamerat e sigurisë në zonë nuk kanë funksionuar. Dhe përpasoj, nuk kanë filmuar as momentin e vrasjes. Po të kemi parasysh se vila e Gentian Betjes ishte e rrethuar në të gjitha anët me shumë të tilla. Por po kështu, kamerat e sigurisë nuk kanë dokumentuar as largimin e tokës së qicëve dhe makinës së tyre, çka e bën edhe më të vështirë për grupin hetues identifikimin e tyre. Një skemë ngjashme kjo thuhet se u përdor edhe në vrasjen me snajper të ndodhur më 7 janar të këtij viti në Vlorë, atë të tëriu të Gëzim Sinomataj, ku pak para krimit, në lagjin ku ai banonte mungonte energjia elektrike. Por nëse ky është një element i rëndësishëm në fazën e hetimeve, me interes është të dihet edhe mënyra se si Gentian Betja u vra. Si e kuptuan vrasësit që ai ishte kthyer sërish në banesë pas një kohe të gjatë në Arati? A u mbajta ai në monitorim nga distanca të largëta nga vilat e rrethojnë, duke ditur edhe terrenin fushor në fshatin Larushk ku ai banonte? Pra, a kishte një informator brenda fshatit që po furnizonte me të dhëna grupin kriminal që ishte vënë në kërkim të kokës së tij? 42 vjeçari Gentian Betja, babai dy fëmijëve, gjatë datës 15 mars ishte duke punuar tek shtëpia e babait të tij, që është vetëm 100 metra, ngjitur me banesën e tij. Pasi ka punuar në këtë banesë, në orën 16:35 ai është afruar në vilën e tij, por në momentin që është afruar te hyrja kryesore e vilës së tij, pranë tij ka mbërritur një Land Rover me 4 persona në bord. Pra, siç shikohet, autorët kishin një informacion të përpikt mbi lëvizjet e shënjestrës së tyre, duke mos gabuar asnjë hap në ndjekjen e tij, gjë që mund të përputhet vetëm me një përgjim ambiental të plotë të viktimës. Kjo pasi do ishte e pamundur që në një situatë tjetër makina Land Rover me 4 qicit në bord të ishte kaq e saktë me lëvizjet e saj me ato të Gentian Betjes, por edhe të qëndronte në fshat e papikasur, çka mund të çojë edhe në mendimin se makina ka dalë nga hangari i një prej banesave në zonë, dhe koha për të mbërritur deri në derën e banesës së Betjas të ketë qenë kaq e shkurtër, aq sa të mos i jepte mundësi shënjestrës të mbyllte portën e madhe hyrëse të vilës. Ndoshta e vetmja mundësi për ta kapur atë të papërgatitur, kjo për shkak të masave të forta të sigurisë me të cilat ai ruhej. Ndërkohë që në vendin e krimit u gjenden 48 gëzoja armësh të shpërndara kudo. Dëshmitarët kanë folur për dy persona të armatosur me Kalashnikov, të cilët zbritën nga makinat dhe nisën të qëllojnë ndaj Betjas. Ky i fundit tentoi të largohej dhe vrapoi drejt serave që ndodhen në krah të banesës, por plumba që vërshuan drejt tij nuk i lanë asnjë mundësi shpëtimi. Ai u qëllua rreth 30 herë, duke mbetur i vdekur në vend. Ata më pas u tërhoqën mbrapsht, ku krahët u ambronte një personi tretë i armatosur, ndërsa personi katërt drejtonte makinën. Por në lidhje me itinerarin që makina e autor vendosi fillimisht për të mbërritur deri në fshatin Larushk, grupi hetues ka mundur të dokumentojë nëpërmjet pamjeve filmike udhtimin që kjo makinë ka kryer, si dhe rrugën që ka ndjekur gjatë largimit nga vendi i krimit. Nga pamjet filmike të siguruara, rezulton se makina e vrasësve ka mbërritur në fshatin Larushk nga drejtimi Tiranë-Fushkruj dhe ka hyrë në të majtë të rrugës, ku ndodhet edhe shtëpia e Gentian Betjas. O si pas grupit e tues, me të dalë nga banesa dhe u bindën që krimi ishte kryer me sukses dhe Gentian Betja nuk do hapte më të lashe në vazhdim, grupi pushkatarve ka marrë rrugën e kthimit drejt Tumanës, aty ku në fshatin Hasan dojgjën edhe makinën Land Rover dhe me siguri u larguan me një automjet tjetër për të humbur gjurmët edhe sot, të pa identifikuar nga policia. Pasi kryen krimin, automjeti tip Land Rover me 4 personat në bord është kthyer pas dhe ka dalë në rrugë kryesore, aty ku më tej ka marrë rrugën në drejtim të Sumanës. Gjatë verifikimeve të kryera nga policia,
Një orë më pas në fshatin Hasan, është gjetur i djegur një automjet, brenda të cilit janë konstatuar edhe 4 kalashnikov, por të djegur. Verifikimet e mëtejshme të grupit hetues dolën në përfundim gjashtu si në rastet ngjashme. Edhe këtë herë, makina e përdorur në krim ishte e vjedhur, ashtu si edhe targat e saj. Çka përforcon edhe njëherë mendimin se grupet kriminale, përpos zotrimit të terrenit dhe posedimit të armëve, kanë mendim edhe një strukturë tjetër, atë të grabitësve të makinave, të cilët janë vënë në shërbim të tyre, jo vetëm duke vënë në dispozicion automjete, por dhe t'i fshehin ato në bazat e tyre, deri në momentin që këto makina do të duhet të thirrën në punë. Siç ishte edhe rasti i fundit në atentatin ndaj Gentian Mbetjas. Në lidhje me vrasjen e ndodhur më datë 15 mars 2024 në fshatin Larushk të Fushë-Krujës, nga verifikimet të policisë, është arritur në përfundimin se targat automjetit Land Rover të përdorur në krim rezultojnë të vjedhura në Tiranë, ndërsa makina dyshohet se është vjedhur në qytetin e Shkodrës dhe i përket një gruaje. Një nga personat e parë që u mor në pyetje në lidhje me krimin dhe DNA-n që ai mund të kishte për përplasjet midis grupit të përçarshëm të Niklës, ishte Marklen Haka. Njeriu të cilit i janë bërë dy atentate të rënda brenda këtij fshati. Njëri në derën e vilës së tij në shtator të vitit 2019. Në një tokë qitësish, ku jo vetëm mbeti i plagosur rënd, por humbi jetën edhe halla e tij, Shpresa Basha. Haka, i cili u rikthye në qendër të një sulmi me armë në qershor të vitit 2022, në kryqëzimin e fshatit Nikël, vetëm një orë pasi kishte lënë fortesën e tij për të konsumuar një kafe me dy mikesha të tijat. Ku në kthim, u zunë në prit nga batareja e plumbave të derdhur në drejtim të makinës e tij, nga një tjetër automjet në lëvizje, që ishte vënë në ndjekje. Por në dëshminë e tij, lidhur mbi ekzekutimin e Gentian Mbetjas, Marklen Haka, mohoi që të kishte gisht në këtë ngjarje, edhe pse ndaj tij u morën gjurmë gishtash. Për të parë, nëse kishte faktor plotësues për qitje. Po kështu policia kërkoi të marrë edhe dëshminë e vëllezërve Durim dhe Walter Bami. Por kjo dëshmi u bë pamundur, pasi ata thuhet se janë larguar jashtë vendit. Walter Bami, i cili ka qenë i thirrur dhe është mbajtur i ndaluar për disa kohë, edhe për atentatin e tretë në radhë ndaj Gentian Mbetjas, ndodhur në korrik të vitit 2023. U mbeti i vrarë kunati i tij Ramazan Sino dhe u lënduan dy fëmijët e tij. Por ajo që po e vështirëson edhe më shumë zbardhjen e ngjarjes është mungesa e bashkëpunimit nga ana e familjarëve, të cilët kanë vendosur të heshtin, ndoshta edhe për shkak të frikës që i ka përfshirë. Ndërsa Gentian Mbetja duhet se kishte kërkuar azil në dy vende evropiane, në Norvegji dhe Suedi, por ky azil ishte refuzuar. Por cilat janë ngjarjet kriminale ku Gentian Mbetja është përfshirë? Si u bë i rëndësishëm për botën e krimit? Dhe kush janë mbyty gojën mikut të Ember Stafukës? Fillimisht emri Gentian Mbetjas nisi të qarkulloi në rrethin kriminal në vitin 2013. Në shkurt të këtij viti, u ai dyshohet se bashkë me mikun e tij Ember Stafuka ishin mbjetur apo siguruar një automjet i BMW, makinë që më pas thuhet se u përdor në atentatin ndaj komisarit të policisë Dritan Lamaj, i cili u pranë në Tiranë më 24 shkurt 2013. Por një vendim gjykate më 13 nëntor 2013 i la të lirë dy miqtë dhe rrezoi akuzën për vjedhjen në bashkëpunim të automjetit që u përdor në krim. Por me sa duket, ky ishte vetëm fillimi i shtrirjes së këmbë në krim të Mbetjas, pasi dyshimet më vonshme tregojnë që ai është po aq aktiv edhe në ngjarje të tjera kriminale. Ajo që dihet është se Mbetja ruante një miqësi të fortë me Ember Stafukën. Miqësi që nuk dihet në çfarë thana kishte lindur, por që më vonë rezulton se ishte e kthyer në një bashkëpunim të ngushtë midis të dyve. Ember Stafuka, i cili dyshohet si një nga personat që ka marrë pjesë edhe në vrasjen e bankierit Artan Santo në qendër të Tiranës, më datë 26 qershor 2014. Dyshim që nuk u vërtetua kur, pasi Stafuka u rrëmpye dhe u zhduk disa muaj më vonë, mbrëmjen e 8 shkurti 2015, në qendër të Fushë-Krujës, nga një grup keqbërësisht të veshur me rroba policie. Vetëm disa sekonda pasi kishte dalë nga ky lokal, si shikohet edhe në këto pamje të transmetuara nga emisioni Në Shenjestër. Pamje që na treguan edhe momentin kur në të lokal mbërrin edhe disa nga eksponentët e krimit në Fushë-Krujë dhe Nikël, midis tyre dhe miku i tij Gentian Mbetja. Por që në dalje nga lokali, Ember Stafuka shfaqet i vetëm, deri në momentin ku pa shkuar te makina, ai ndalohet nga njerëz me uniform policie, po që në të vërtet do të rezultonin rëmbyesit e ti. Me sa duket, zhdukja e programuar e mikut të ti Ember Stafuka ka sjellë edhe përplasjet e para brenda grupit të Niklës. Dhe të atyre,
që deri në këtë moment ishin miq me njëri tjetrin. Pas zhdukjes së mikut të tij Enver Stafuka, shpejt Gentian Betja do të vihej në qendër të atentateve të vazhdueshme. Në orën 9:30 të mëngjesit, Gentian Betja, i njohur edhe me emrin Edmond, ka mbetur i plagosur si pasojë e shpërthimit të një sasie tritoli, të vendosur në kofanon e makinës së tij, tip Tuareg, jo shumë larg shtëpisë së tij në fshatin Larushk. Në momentin që ai ka ndezur makinën dhe ka nisur të lëviz, një sasi eksplozivi që ishte vendosur në pjesën e përparme të mjetit, pranë derës së shoferit, ka shpërthyer ku për pasojë i ka mbetur i plagosur lehtë në këmbë dhe është dërguar në spital jashtë rrezikut për jetën. Në atë kohë, ndër emrat që u përfol si bashkëpunëtor në këtë atentat dhe u mor në pyetje nga policia e Krujës, ishte edhe Marklen Haka. Ndërsa personi kryesor ku ndalën hetimet, mundi të rratiset nga duart e policëve dhe të zhvendoset në Itali. Ku edhe aty, ja doli të rratiset nga burgu i Trevizës. Por atentati i ndodhur në vitin 2016 nuk do të ishte i pari kundrejt Gentian Betjas. 6 vite më vonë, ai do të ishte sërish prej një sulmi të radhës, ku edhe këtë herë mbeti i plagosur. Mbrëmjen e 9 janarit 2022, Gentian Betja mbeti i plagosur me armë në afërsitë një karburanti në fshatin Larushk të Fushkrujës. Në momentin që ju uzu prit, ai ishte duke udhëtuar në makinë bashkë me shtetasin Klodian Stafuka, kur drejtyre u qëllua me Kalashnikov nga një makinë në lëvizje. Nga ky sulm me armë, Betja u plagos me një plumb të vetëm në krah. Ndërsa pasagjeri Stafuka mori dëmtime në kokë dhe u plagos si pasojë humbjes së kontrollit të mjetit. Në atë kohë, Betja tha se nuk i njit atentatorët. Por me siguri, ky nuk ishte një rrëfim i sinqert nga ana e tij për grupin e hetues. Edhe pse kamerat e sigurisë së karburantit u sekuestruan, ato nuk mundën të tregonin se kush ishin autorët. Por gjatë kësaj periudhe shumë ngjarje të rënda po ndodhnin rreth Niklës dhe territorit përreth apo edhe më tej, që tregonin se personazhet e këtij fshati ishin gjithmonë më shpesh në aksion. Dhe pse jo, ishin kthyer armët apo edhe po shërbenin për të tradhtuar njëri tjetrin, siç ishte edhe çarja përfundimtare midis Bambe dhe Betjas, dikur në shoqëritë përbashkët. Ndarje që u pa edhe në varrimin e Ilias Çulit, miku të vrarë të Gentian Betjas më 3 prill 2022, aksioner në biznesin e kromit, i cili u qëllua ndërsa po udhëtonte tek të mbrëmje nga Tirana drejt Rinasit, u Gentian Betja tha për grupin e hetues se ai nuk shkoj në varrimin e miku të ti, pasi aty ishin ata që konsideroheshin armiqtë të ti. Ai më tha e ka marrë vetë minierën, lajmin e vrasjes e mësova nga televizori. Në varrimin e Ilasit nuk shkova, sepse unë kisha miqësi me të, por nuk kisha lidhje aq të forta me familjen e ti. Por në atë kohë, alibi e ti për të mos shkuar në varrimin e mikut, me të cilin kishte pasur hyrje dalje familjare, nuk ju duka spak e besueshme hetuesve, ku mendohet sa i nuk shkoj për t'i dhënë lamtumirën e fundit Ilias Çalit, me qëllim për të shmangur kontaktet me disa personazhe të tjerë nga Nikla që gjendeshin atë varrim, me të cilët ai ishte në konflikt të hapur kohët e fundit. Por Betja, ashtu sikur se ishin bërë atentate të vazhdueshme, po kështu ishte edhe një nga personat e dyshuar për sulmet me armë, që po i bëheshin kohë pas kohë rivalëve të tij të urryer. Njëri prej tyre, edhe Marklen Haka, personazh me të cilin ndante një urrëtie të gjatë, për të cilin u mor në pyetje fill pas atentatit të dytë që këtij të fundit u bën në qershor të vitit 2022. Por Betja rezultonte se nuk kishte më kundërshtar vetëm Marklen Hakan, por edhe vëllezërit Walter dhe Durim Bami, të konsideruar si të fortët e fshatit Nikël në Fushkruj. Personazhe, banesat e të cilëve ishin të parat që u kontrolluan nga policia, fill pas atentatit të mbrëmjes së 4 korrikut 2023. Por një tjetër ngjarje, ku Betja mendohet se kishte djeni, apo ishte bashkëpunëtor, ishte edhe ajo ekzekutimi të brillant Martinaj, kushuriri të parë të mbretit Bigjozit Ervis Martinaj. Dhe ky i zhdukur që nga gushti viti 2022, u thuhet se ai e kishte nxjerrë në prit këtë të fundit. Brillant Martinaj, i cili u vra më 17 korrik 2022, ndërsa po u thonte me dy miqtë e tij, Diklen Bata dhe Besmir Hoxha, në atë që njihet si bikalimi Fushkrujës. Por, a janë gjithë këto ngjarje kriminale të ndodhura në harkun kohor të vitit 2022, por edhe më herët që çuan eliminimin e Gentian Betjas, çfarë vërtet e mori ai me vete? Dhe që nuk do ta mësojmë dot kurrë mbi këto krime,
shpesht përbindshme, që dikush u investua fuqishëm për t'i mbyllur gojën përfundimisht, sepse policia nuk bëri përpjekje që ta bindte, të dorëzohej dhe të rrëfehej.